Shkoa si çdo të martë që t'jemi me rubrikën Shneta me Spitalin Amerikan. Në studio kam kënaqësinë që kam tëftuar doktor Gent Shala, internist dhe endokrinolog, ku do të flasim për gjandrën tiroide, sa i përket se qysh duhet me u kujdes për gjandrën tiroide gjatë stinës së verës, gjatë ditëve të nxehta dhe në bregdet. Mirëmëngjes doktor. O, mirëmëngjes. Mirë se erdha. Është gjithmonë kënaqësi të jem këtu pranë jush. Faleminderit shumë edhe për neve, shumë kënaqësi. Qysh jeni fillimisht? Shumë mirë, pak nxehtë, po mirë. Mirë. Në këto ditë nxehta, edhe pikërisht për këtë arsye kemi zgjedh temën për këto ata që është edhe kanë problem me gjandrën tiroide. Më ndalemi më pas pari tek gjandra tiroide. Çfarë funksioni ka? Gjandra tiroide është një gjandrë e vogël. Kena thonë përsëri shpesh herë, ndodhet në pjesën e përparme të qafës, e cila ka ndikim në organizmin e njeriut prej sa është fëmijën në barkë të nënës, fetuse deri në fund të jetës. Pra e rregullon metabolizmin, rritjen, zhvillimin mendor, domthonë çdo proces që ndodh në organizëm shkon përmes urdhave të gjandrës tiroide, pra rregullon shpejtësinë e metabolizmit, shpejtësinë e proceseve kimike që kryen në çdo qelizë të organizmit. Pra është një gjendje e vogël, por shumë e rëndësishme, pa të cilën nuk mund të zhvillohet as fëmijët, apo nuk mund të kemi një jetë normale njerëz të rritur. E çfarë roli luan jodi sa i përket hormoneve dhe gjendjes së tiroidit? Jodi është një element e cili trupi jo nuk mundet me prodhu. Edhe gjithmonë duhet ta marrim nga jashtë, pra përmes ushqimeve. Hormonet e gjandrës tiroide përmbajnë jod, domethënë asnjë hormon i gjandrës tiroide nuk mund të prodhohet nëse nuk marrim jod. Pra mund ta kemi një gjandër shumë të mirë, mund ta kemi një gjandër që funksionon shumë mirë, por nëse nuk ka jod, nuk ka material ndërtues, ajo nuk mund ta kryjë funksioneve dhe nuk mund të prodhojnë hormonet, dhe ato hormone pastaj nuk mund të rregullojnë proceset kimike, proceset metabolike në gjithë organizmin. Pa jod nuk zënë se nuk kem fare gjandrë tiroide. E cila është sasia ditore ndoshta që duhemi me pas dhe me konsumu sa i përket gjandrës tiroide? Varet zakonisht prej moshës, varet prej gjendjes, pra në shtazanë, patetëmision për gjithënje, ma herët, pra zakonisht 105 mikrogram, dërsa të shtazanë zakonisht është 200-220 mikrogram në ditë, ndërsa të gjithënje deri në 300 mikrogram në ditë, pasi që jodi harxhohet shumë në gjih, pra i kalon bebës jodi i nanës, për që nana ka nevoj gati dy fish ma shumë jod në ditë, sesa nanat në gjithënje, sesa këto nanat apo njerës të cilë nuk janë në gjithënje, apo nuk janë shtazanë. Masivisht po folim për jodin, cilat janë ushqimet që kanë mas shumë të jod që me e ditë këtë dha që përna për cilën dhe që ka me konsumu? Pra, është shumë e rëndësishme, pra të kemi konsumim të mjaftushëm të jodit, dhe ushqime zakonisht këtu në vendet kontinentale, pra ku nuk jemi afër detit, zakonisht është voja, vezet, qumshti, janë kryesore për marrjen e jodit për mes ushqimit. Por shumë rëndësishme, pasi që edhe me ligj është rregulluar që çdo krip të jetë e jodizuar. Pra edhe kripin e përditshme që përdorim ka jod. Pra të gjitha këto tri, kur ti marrim së bashku, atëherë marrim besoj një sasi të mjaftueshme të jodit që na nevojitet në ditë. Nëse në vendet oqeanike apo bregdetare, ku konsumohet edhe ushqime dietare, mas shumë të jod kanë algat, edhe pse ato nuk i konsumojnë mas shumë, pastaj janë karkalecat, merluzi, peshku, merluz ka shumë, e sidomos tuna. E këtë tunën mund të konsumojmë edhe përmes konzervave në pjesën kontinentale të tokës, si që përshamë Kosova që nuk ka bregdet. Pra këto janë ushqimet kryesore që kanë jod. Edhe kur e përmena kripën, mos të më keq kuptojnë që duhet të marrë tërsasi të madhe të kripës, mos të atëprojnë me kripë, asë që kripa ka dhe efekte shumë anësore negative, po të marrë atë sa kanë nevojë, sasi sa më të vogël të kripës, pasi që e kompenzojnë me marrën e vezve, qumshtit, jogurtit, edhe këto kanë mjaft jod. E qysh ndikon ajri edhe ushqimi i detit në nivelin e jodit? Mendohet që ajri në det për shkak algave, këto ka më shumë jod, por më shumë ti kanë
produktet e detit. E thamë edhe herë, ja algat kanë shumë jod dhe karkalecat e detit kanë shumë jod. Pastaj merluci, koci kanë shumë, edhe tuna, sidomos tuna ka shumë jod. Po në bretetin shqiptar shumë nuk ka tuna shumë, por ka merluci se cilë mund të konsumojnë karkalecat e detit, se të kanë mjaft jod. Qysh të kanë kjo shqemi pasur me jod, të kata që kanë mungesë të jodit, ose edhe të kata që kanë më shumë hormone sa i përket gjandrës tiroide? Ata të cilët kanë prodhim të zvogluar, si përmend në fillim, apo mungesë jodit, atëherë këto ndihmojnë në prodhimin e hormoneve të gjandrës tiroide. Ndërsa të kemë pacientat të cilët kanë një smundje të gjandrës tiroide, se cila prodhon më shumë këto hormone se që duhet, atëherë që quhet hipertiroza, apo morbus grejs, atëherë këto ushqime janë të ndaluara. Pasi që gjandra po prodhon shumë hormone gjandrës tiroide, ne i japim materialin punus, ndërtues, i japim jod më shumë, atëherë ata e keqësojmë gjendjen e këtyre pacientëve. Pra ata që kanë prodhime të tepër të gjandrës tiroide duhet të ikin këtyre ushqimeve që i përmendëm, pra algave të detit, karkalecave, merlucit, tunës, pasi kanë shumë sasi të madhe të jodit. Po ndikon diçka keq në gjandrën tiroide, në funksionimin e gjandrës tiroide, marrja e sasisë të madhe të jodit? Marrja e sasisë të madhe, marrja e sasisë edhe vogël edhe madhe ka ndikim negativ. Nëse marrim pak jod, nuk e kryjmë punën si duhet. Po dhe nëse marrim tepër jod, e ngulfasim gjandrën tiroide me jod dhe ndojherë aja e ndërpren punën. Në është ta mas leti mi o spjegu nëse një fëmi jo t'ja mushim gojnë me ushim. Aja asë nuk mund t'a përtypa ta, asë nuk t'a përbi, pra i vëzëm i mbet aty. Kështu është dhe me sasit madhe të jodit. Nëse japim shumë, aja nuk do të mund t'a shvizoj pasi që e ngulfasim gjandrën tiroide me sasit të madhe të jodit. Pra gjithmonë duhet të mirën këto dozat e para pame, dikon 150 dhe 200 mikrogram në ditë. Doktor Masevic, jemi të folë për kujdesin e gjandrës tiroide gjatë stinës së verës, se do mas edhe në bregdet. Unë pëndalja me thonë numrin që mundën me na thira apo me na kontaktu krejtë dhe që përna ndjekin momentalisht, me dërgu SMS ose dhe me thirë në studio, nëse keni ndo një pytje për doktorin Shala. 049-968-160 është numri, ku mundën me thirë gjithë ju që përna përcjelni edhe nëse keni ndo një pytje. Për ndryshë pëndalja me edhe pëse është rëndësish me truet dieta e ekuilibruar për nivellet të qëndrushme të jodit në trup. Pra, du të shfrytëzojmë këto ushqime që i përmenëm, sidomos mit, sidomos shtatë zonat, ti përdorin këto ushqime të qumshtin, jogurtin, kosin, të konsumojnë vezë, të kontrollojnë në dyqane kur të marrin kripën, të shikojnë a është e jodizume, edhe pse sa dinë nuk lejohet asë një kripe pa jodizume të shitet në dyqanët tona. Po kripa duhet me marrë të Himalajës apo normal? Normal, kripë normal, e banë edhe Himalajës, nuk kam kur gjë kunder. Po vetëm të jetë jodizuar. Zdo më thonë që është e Himalajëve që do të jetë gjithmonë jodizuar. Po duhet të shikot për mbajtja mrapa, a ka jod apo jo, apo është jodizuar. Se kripa në vetë vete nuk përmban jod. Dhe në gjithmonë duhet të shtohet gjatë përpunimit të kripës në fabrika, të përpunimit të kripës të shtohet. Pra të fortifikohet që njët të ishtot jod që të kemi sasit të mjaftushme. Por jo të kompenzojnë vetë për mes kripës, po për mes edhe ushqimit vezve, qumshtit, mishit peshkut, a tha merlucin, karkalecet e detit, algat. Këto jenë, pra, po në Kosovë zakonisht të i përdorin vezën, jogurtin, qumshtin. Ata dhe kështu të... Këto jenë kryesore që zavëncojnë jodit. Po, pra ata që nuk jetojnë afer detit edhe nuk i kanë, do shta... I kanë këto, po. Mundën me i konsumirë. E ka të zavëncime, po. I kanë zavëncime me vezë. Pa probleme, nësë ka nevoj të frigurën, pëse nuk jenë afer detit, do të kenë munges të jodit. Për para ka qenë Kosovë, vend endemik, kur nuk ka qenë një kripa jodizuar, ka pasë shumë probleme, tash është rralluar, tash zakonisht asë nuk e kërkojmë nivellin sasisë e jodit në gjak, zakonisht e kërkojmë shkaktor tjertë të qërgullimit të gjandrës tiroide, si që në antitrupat kundër gjandrës tiroide, sepse tash gjdo kripë është jodizuar, ka mjaftu shumë ushqim, ka mjaft vezë, ka mjaft jogurt, ka mjaft qumsht, dhe nuk ushtojnë asë sërajtë, jenë të kompenzuar mjaftu shumë. O doktor, për fond, po flasim edhe për pakot aktive që janë në Spitalin Amerikan 1 dhe 2, sa i përket diabetit dhe gjandrës tiroide. Okej, parëse të dalim të këto pakot, disha thonë që të shtazanat, për shaman, që është nevoj e gati 2 fish,
kemë vërejtë që gjithë shtë të zonë, e shojmë në gjithë këllë këton, i përshkrim preparate gjatë shtazani që është acidi folik. Po e kemë pasë gjithë preparat për shtazani, përveç acidit folik, përmbonën shumë edhe minerale tjera, të nevojshme për një shtazani të mirë, po gjithë preparat përmbonën edhe sasi të jodit, minimum 150 mikrogram sash nevoja ditore. Plus që e marrin përmes ushqimit tjetër, do mëne përmbushin shtazanat nevojit ditore përmes tëre suplementeve që për njën tash gjatë shtazanis. Këthejme të pakot, Spitali Amerikan ka shumë pakot, ndërto do t'i përmendin këto që i takojnë në fushës timet e endokrinologjisë, për është pakot gjëndrës tiroide, ku shqiet shmime dhe për shqiet vizita endokrinologët, dy analizat kryesore të SHE-ja FTK-së dhe ultrazari i zonës tiroide. Pra me këtë pako e kompletojmë një evaluim të funksionit zonës tiroide. Pra nuk e shojmë vetëm sa po prodhon hormonet zonës tiroide këtë të katërshën, por e shojmë edhe përmbatjen apo pamin e zonës tiroide. A ka në dëmtim, a ka në nodus, apo ka në qregullim të qarkullimit. Në gjitha këto përshirë në këtë pako të cila kryet zakonisht për në një orë e gjysë i kemë gjitha të dhonat për gjanën tiroide, në kuadrë të sajtë pakës tiroide. Dhe kemë pakën tjetër, është pako e diabetit për pacientës që kanë që vujnë nga diabetit, e shonë shmimin, këtu futët vizita e endokrinologut dhe këto analizat që janë të domëzdoshme minimale për të vlerësuar shëndetin e një pacientin me diabet. Do në shërkojmë a e ka sa e ka shëqerin, sa e ka tremujoshin, sa do më shëqerin në kontrol i pacientin me diabet, se e kontrolën shëqerin, pas taj shikojmë a e ka indyrën e rritur, është lipidograma, pas taj e shojmë a ka dëmtu shëqeri veshkat, me këto dy analizat kreatinin azotemia, dhe a ka dëmtimet të mërqisi, është këto dy analizat ALT dhe AST. Por kjo pak është e mirë, jo vetëm për ata që vujnë nga diabeti, po për ata që dyshojnë, që kanë diabet, me këto mund të diagnostikojnë me i herë, edhe kjo kryrë, këto analizë, sa kënështë kryrë mërëna një orë, një orë gjysë, pra gjitha këto mërëna dy orë me vizit, i apim dhonat, apo këshilat e nevojshme një pacientin me diabet, apo e diagnostikojnë dikën që dyshon, pra mëse ka etje, humbje peshe, urinim të shpesht, lodhet të tepërt, nëse i ka këto simptome, edhe ka dëshirë shumë të madhe për të ushqyrë me gjërat të ëmbla, nësi ka këto simptome, atëherë mund të paracitë të shfrytëzoj pakon e diabetit, e cila është mjaft atraktive për shikuesit tonë. Faleminderit shumë, doktor, për këtë detajet. Ishte kënaqësi, ftoj qytetarët tonë të vizitojnë faqen e Facebookit të Spitalit Amerikan, ku përveç këtyre dy pako ka shumë pako tjera atraktive të tërheqëse dhe janë shumë të i hynë punë qytetarëve tonë. Më ndërë të shumë, shijem e dhe i dhe tjera. Falem dhe i zërë.